Varrezat e vjetra të qytetit kanë qenë shpesh në fokus të kronikave informuese të Adrianet për problematikën që mbartin. Gjatë ditëve të fundit, punonjësit e ndërmarrjes shërbimit komunal në bashkëpunim me ndërmarrjen rruga kanë ndërmarrë një aksion për pastrimin e këtij mjedisi dhe jo vetëm. Në Vimci, ky institucion i ka lënë afat një avor qytetarëve për të hequr rrethimin apo kangjëllat në afërsitë të varreve. Njoftohen të gjithë qytetarët që kanë familjar ose të afërm të ndjerë të varrosur prej varrezave të vjetra të qytetit se kanë afat 7 ditë deri në datën 7/6/2021 për të hequr rrethimin të hekurit pranvareve, kangjëllat e aluminit, strehat, strukturat metalike e të tjerë, të cilat janë në kundërshtim me ligjin në fuqi. Thuhet në njoftim, duke sqaruar se me kalimin e këtij afati, të gjitha rrethimet metalike do të hiqen nga punëtorët e ndërmarrjes shërbimeve komunale dhe ndërmarrjeve mbështetëse të Bashkisë Durrës.